ka ndonjë libër që e këshilloni për komentimin e ëndrave? Unë nuk di që të ketë në gjuhën shqipe dhe nuk është se kanë në komentet e ëndrave diçka që është formul. Doli kjo e ke kështu, doli kjo e ke kështu. Komenti e ëndrave është shkencë, është diçka krejt e veçantë që mund të orientohet njeriu me librat, mund të orientohet njeriu me gjërat përgjithshme, por ka nevojë për ushtrim dhe ka nevojë për eksperiencë. Pra jo çdo kush mund të vijë dhe të komentojë apo të interpretojë, sepse nuk është e lehtë kjo gjë, edhe pse mund duket interesante.